A lejohet modelimi i mjekrës? Si duket ti vlla je frizer që po bën këtë pyetje, a? Dëgjo. Ma s'pari kjo çështje duhet të kemi kujdes të japim hakin e meritum pa e tepru as pa e lon mango. Ta dim se krejt feja nuk lidhet vetëm në këtë mesele. Pse po e bëj këtë ndërhymje të nevojshme? Për arsye se shumë vëllezër po i keqkuptojnë njerëzit vetëm thjesht si e sheh me mjekër menon që ky është ba evlijaku e diçka. Keni kujdes vëllazni. Mos vlerësoni njerëzit vetëm nga pamja e jashtme. Po, pamja e jashtme ka venin e vet. Absolut nuk jam kundër kësaj. Por askush mos t'ia rrit veten me thonë unë çka kom ba kom lshu mjekër edhe tash me akuzu mi nënçmu tjerët. Pastaj ta rregullojmë edhe anën e brendshme. Edhe gjithashtu mjekra na tregon Na jep një shenjë se ti je musliman prandaj ki kujdes, se derisa je pa mjekër njerëzit të vlerësojnë si filani, masanej thonë që ky muslimani që këta me mjekra po bëjnë kështu po bëjnë ashtu, kësaj i kushton rëndësi, aman për riza të Zotit, aman për riza të Zotit, ja maje qysh duhet ja, mos e qet faqen e zezë dinit islam edhe krejt muslimanëve me mjekrën tane. E dyta, pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem ka thënë lëshoni mjekrën shkurtoni mustaqet. Pastaj është lënë e përgjithshme. Ulemat kanë dhënë konstatime, analiza se çka quhet mjekër, edhe pak a shumë ajo definicioni i saj është, domethënë kjo pjesa e fytyrës ku kjo pjesa këtu, ky ashti, domethënë që çilet goja, deri këtu ku kur e çel ti gojën edhe mbyll, që lëviz kjo pjesa. Edhe këtu domethënë pak a shumë Kjo pjesa ku shka, domethënë këto mollzat këtu nuk janë pjesë e mjekrës. Prandaj, nëse dikush, domethënë e rregullon që edhe i largon çdo qimet poshtë edhe këtu nalt, atëherë themi është në rregull. Por nëse fillon masaj në modelimi, bën stile, ha, e dim na se çfarë themi, ajo është hajgare me dinin e Allahut azza wa jall. Ë neve na këshillonin hoxhallarët e vjetër edhe nëpër xhami apo edhe në medrese ku kam qenë si nxënës, ose lëshoje qysh duhet, ose mos ban stile dhe domethënë janë ato kufit që edhe nëse nëse domethënë që ke vendos me ndreq me modelu nëse mund të them, le të jetë çdo sen mbrana asaj të arsyeshme se jo thjesht mu bani një një fotomodel tash me mjekra me bë harta harta aty vija vija ku e diçka. Pra, Shkurtimisht po e përmendi sepse ndoshta ka vend me diskutu ma shumë, por pak a shumë kjo do ta quaja këtë pjesë mjekër. Pra mustaqet nuk hynë mjekër, shkurtohen, edhe kjo pjesa këtu hyn në mjekër. Kërkoj falje se ndoshta shpesh janë disa pyetje veç për atë që e bëna qat ndërhymje në fillim se ndoshta nuk ja vlen shumë me u diskutu në publikun e, e gjanë. Allahu ju rujt.